Të ndëruar të rishikues, ju përshëndes, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ me mua Ernil Daluzi. Krerët e shtetit të Shqipërisë dhe Kosovës morën pjesë në ceremoninë zyrtare të ngritjes së flamurit në Vlorë me rastin e 112 vjetorit të pavarësisë. Dita e pavarësisë është një moment historik, reflektimi dhe krenarie për të gjithë shqiptarët, ku vlerësohet historia, kultura dhe identiteti kombëtar. Shqiptarët kanë përkujtuar sot 112 vjetorin e pavarësisë së vendit nga Perandoria Osmane. Presidenti i Republikës Bajram Begaj, kryeministri Edi Rama, kryetarja e kuvendit Elisa Spiro Palisi dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti morën pjesë në ceremoninë zyrtare të ngritjes së flamurit në Vlorë. Festimet nisën në sheshin e flamurit me ekzekutimin e himnit kombëtar dhe vijuan me omazhet e zhvilluara në nderim të përpjekjeve dhe sakrificave të patriotëve shqiptar për pavarësi, pranë vendprehjes monumentale të Ismail Qemalit. Më 28 nëntor 1912, Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë, duke shpallur Shqipërinë shtet sovran dhe të pavarur. Akti shpalljes së pavarësisë përbën një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar. Dita e pavarësisë është një moment reflektimi dhe krenarie për të gjithë shqiptarët, ku vlerësohet historia, kultura dhe identiteti kombëtar. Qeveria ka miratuar 4 skema mbështetje që i hapin rrugë masave të financimit për kursimin e energjisë nga panelet diellore për ngrohje në ujë me depozit, impiantet e vogla të biomasës, pompat e nxehtësisë, si dhe ngrohja dhe ftohja qendrore. Mbështetja do të jetë për klientët fundor, të cilët synojnë të zëvendësojnë teknologji ekzistuese që shfrytëzojnë burime fosile si karburantet. Familjet shqiptare do ndihmojnë me fonde buxhetore për të instaluar burime të rinovueshme energjie për ngrohje dhe ftohje. Qeveria ka miratuar 4 skema mbështetjeje që i hapin rrugë masave të financimit për kursimin e energjisë nga panele diellore për ngrohjen e ujit, impiantet e vogla të biomasës, pompat e nxehtësisë, si dhe ngrohja dhe ftohja qendrore. Ndërkohë që specifikohet se mbështetja do jetë për klientët fundor që synojnë të zvendësojnë teknologji ekzistuese që shfrytëzojnë burime fosile, sikurse janë karburantet. Sipas vendimit për sisteme diellore të ngrohjes së ujit, financimi do përfshirë 70% të vlerës së investimit, llogaritur për një vlerë maksimale investimi prej 140.000 lekë, ndërkohë që për kaldajat me biomasë ose biokarburant, financimi do jetë 20% e vlerës së investimit për një vlerë maksimale prej 250.000 lekësh. Gjithashtu, përcaktohet se për pompat e nxehtësisë do mbulohet 20% e vlerës së investimit për një vlerë maksimale investimi prej 600.000 lekësh, ndërsa për ngrohjen dhe ftohjen qendrore në banesa, financimi do përfshit 30% të vlerës së investimit për një vlerë maksimale prej 3 milion lekësh. Vendimi i qeverisë përcakton dhe kriteret që do duhet të përmbushin familjet për të përfituar nga këto skema, ku ndër të tjera përfshihet dhe dorëzimi raportit të auditimit energjetik përveç rasteve kur aplikohet për panele diellore të ngrohjes së ujit. Po ashtu specifikohet se në rastet kur aplikohet për panele diellore, përfitues do jenë familjet që kanë një konsum relativisht të lartë energjie, që duhet të jetë më i madh se 400 kWh për çdo muaj. 3 milion kartela të pasurive të paluajtshme pritet të digitalizohen deri në qershor të 2026-s. Kështu, pritet të jepë zgjidhje problematikës që hasin qytetarët me titujt e pronësisë dhe mbivendosjes së hartave, duke lehtësuar shërbimet e ofruara nga Agjencia e Kadastrës. Mosmarrveshjet për tokën, pretendimet për mbivendosje dhe infrastruktura e pamjaftueshme paraqesin sfida të vazhdueshme për menaxhimin efektiv, tërheqjen e investimeve si dhe nxitjen e rritjes ekonomike. Qeveria ka marrë angazhimin për të adresuar këto sfida dhe miratimi një udhërrëfyesi gjithëpërfshirës për të siguruar planifikimin e politikës së digitalizimit dhe proceseve përkatëse për kadastrën është një hap që do të rrisë transparencën dhe do të lehtësojë shërbimet qytetërore të kadastrës. Referuar dokumentit të politikës Agjenda Kombëtare e Reformave 2024-2027 në kuadër të instrumentit të BE-s, Faciliteti për Reforma dhe Rritje për Ballkanin Perëndimor votuar në fletoren zyrtare, territori i Shqipërisë është ndarë në 3058 zona kadastrale, ku për 2763 zona kadastrale apo 90% të totalit,
Procesi i regjistrimit fillestar ka përfunduar dhe për 295 zona kadastrale nuk ka përfunduar ende. Qeveria parashikon që 95% e numrit total të zonave kadastrale të përfundoj deri në qershor 2026 dhe përqindja e zonave të mbetura të papërfunduara deri atëherë të jetë më pak se 5%. Sipas dokumentit, për ato zona kadastrale ku ka përfunduar regjistrimi fillestar, po bëhet digitalizimi i kartelave të pronave dhe skanimi i titujve të pronësisë. Kjo konsiderohet e nevojshme sepse një pjesë e konsiderueshme e dokumentacionit për këto zona kadastrale është përgatitur manualisht dhe titujt e pronësisë depozitohen fizikisht në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Referuar dokumenti të regjistrimit fillestar në Republikën e Shqipërisë ka filluar në vitin 1994 dhe ka gjithsej afro 4 milion kartela dhe në bazë të dhënave të ASHK-s, deri më 31 maj 2024 janë përfshirë 2.7 milion kartela digjitale, por nga ky numër vetëm 1 milion kartela digjitale apo 24% janë plotësisht të digitalizuara dhe numri mbetur prej rreth 1.7 milion kartelash apo 42% do të ridigitalizohen sepse gjatë viteve janë bërë transaksione të reja manuale, por nuk janë pasqyruar në këto kartela ekzistuese të digitalizuara. Nevojitet gjithashtu digitalizimi i më shumë se 1.3 milion kartelave shtesa apo 34% të cilat ende nuk janë nështruar procesit. Prandaj janë gjithsej afro 3 milion kartela apo 76% të cilat pritet të përfundojnë deri në qershor 2026. Qëllimi kryesor është arrihet reduktimi i vonesave kohore në shërbimet kadastrale, rritja e efikasitetit, ofrimi i shërbimeve nga Agjencia e Kadastrës duke marrë masa kundër korrupsionit dhe mitmarrjes. Rreth 583 milion lek do të kushtoj investime që pritet të kryet për zgjerimin e vijës bregdetare të Durrësit nga ura e Dajlanit deri pranë Kavalishencës. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka hapur tenderit për ndërhyrje në rigjenerimin urban, mbrojtjen detare në zonën bregdetare me objekt për riprofilime dhe mbushjen me rër të vijës bregdetare. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka hapur tenderin për ndërhyrje në rigjenerimin urban, mbrojtjen detare në zonën bregdetare, me objekt riprofilimi dhe mbushja me rër e vijës bregdetare, nga ura e Dajlanit deri te godina e Kavalishencës në Durrës. Vlera për llogaritur e këtij projekti është 583.323.000 lekë. Bregdeti i Durrësit në jug të portit e deri tek fundi i shëditorës së re ka një breg ranor që nuk është në madhësi të konsiderueshme që të shërbejë për rritjen dhe zhvillimin e turizmit. Sipas dokumentit të publikuar në Agjencinë e Prokurimit Publik, zona e zhvillimit të projektit është ndarë në tre pjesë. Në zonën e portit të Durrësit po zhvillohet një investim i njohur si Durrës Yacht Marina, që synon krijimin e një zone të re bregdetare. Pranë këtij investimi, zona ranore e bregut të detit është shumë e reduktuar dhe ka një gjerësi për rreth 15 deri 20 metra. Ndërsa në pjesën tjetër të bregut nga Hawaii Beach Bar deri tek fundi shëditores pranë pistës së vogël Iliria, kemi një gjerësi të bregut të detit nga 15 deri në 20 metra në fillim e deri në 40 deri në 50 metra pranë pistës Iliria. Kjo zonë e plazhit pranë shëditores nuk mund të luajë plotësisht rolin e mbështetjes së turizmit, andaj ka nevojë për një riprofilim dhe mbushje me rër të vijës bregdetare, thuhet në dokument. Me qëllim përmirësimin e situatës, duke i dhënë kësaj zone një pamje të re, moderne dhe tërheqëse nga pikpamja turistike, është parashikuar që kjo vijë bregdetare të zgjerohet me një gjerësi mesatare për rreth 100 metra, duke u nisur nga kufiri i shëditorës së re. Ky zgjerim do të rikonfigurojë dhe vijën bregdetare duke e uniformizuar atë. Sipas dokumentit të publikuar, objektiv është rehabilitimi i plotë të një brezi me shtrirje rreth 3168 metra përgjatë zonës, që do të arrihet nëpërmjet funimeve në det për rindërtimin e morfologjisë së plazhit, që do të kryhen nëpërmjet një rimbushje artificiale të plazhit dhe krijimin e një strukture për të ndarë zonën e zhvillimit të projektit Durrës Yacht Marina dhe zonën e plazhit publik nga ura e Dajlanit e deri te godina e Kavalishencës. Pas vendimit për antarësimin e vendeton në SEPA, në janar 2025 fillojnë testimet. Kjo përbën një sfidë të hapur për bankat e nivelit të dytë që do të përfshihen në sistemin e pagesave ndërkufitare në euro. Në një intervistë të posaçme për Skan TV, zëvendës guvernatorja Bankës së Shqipërisë, Natasha Ahmetaj detajoi përfitimet që shkojnë deri në komisione zero për transfertat. Antarësimi i Shqipërisë në SEPA, që është zona unike e pagesave në euro, pritet të sjellë ulje të komisioneve për transfertat e parave nga Evropa drejt Shqipërisë dhe anasjelltas.
Zëvendës guvernatorja e Bankës së Shqipërisë, Natasha Ahmetaj, dha detaje mbi përfitimet që do të kenë qytetarët dhe bizneset pas këtij vendimi të ndërmarr nga Këshilli Evropian i Pagesave disa ditë më parë. Pagesa ndërkufitare, ku ne jemi të fillojmë të aplikojmë aderimin tonë SEPA, do të lëvizin nga 260 euro që është maksimumi sot në maksimumi 50 euro që kemi përcaktuar përmes sistemit të klirimit pagesa në euro në Bankën e Shqipërisë. Ose pagesat në mbritje, që sot kanë një maksimum 100 euro. Pra, pagesat në transfertat nga Shqipëria, ja? Për t'ju dhënë dy kufi, po ju them kaq, që në qofë se minimumi i pagesave në nisje sot është dikute 20 euro, kjo do bëhet 3 euro. Dhe në qofë se komisioni maksimal për pagesat në nisje sot është 260-270 euro, kjo do bëhet maksimumi 50 euro. Do me thëmë për pagesën, sa do e madhe që tjetë volumi saj. Ndërsa për pagesat në mbritje, në qofë se sot komisioni i një pagesën në mbritje vërtitet në kufirin 50-100 euro, do tjetë 0, ku ne temi në SEPA. Dhe kjo ka shumë rëndësi, sepse thjesht për të dhënë juve një ide të krahasimit të pagesat në mbritje me ato në nisje, pagesat në nisje me në mbritje janë pothuajse të barabarta mjera tjetër. Do me thënë, qovë se volumi i pagesave në nisje në euro është dikute 1.1 miliard euro, në mbritje është dikute 900 milion. Nga një komision 100 euro, do shkoj 0. Ndërsa pagesat në nisje, do të kenë atë komision që sot ka pagesat në euro. Që varion nga 3-50 euro. Ahmetaj tha se përfitimet pas vitit të parë të antarësimit të Shqipërisë në SEPA apo tregun unik të pagesave në euro, përfitimet mund të arrijnë deri në 100 milion euro. Sa i në vlerësuar është dhe pse ne kemi arsye të themi që shumë shpejt do të jetë ndoshta 100 milion euro, jo 20 milion euro. Vetëm pagesat e brendshme në euro, të cilat ne sot i mund t'i monitorojmë se kalojnë përmes sistemit tonë pagesave në Bankë Qendrore, për 3 vjet nga komisionet është kursyer 95 milion euro. I bie diku te 30 milion euro në vit, vetëm për pagesat e brendshme. Pra, po themi nga një individ, nga një bankë në një bankë tjetër, por pagesat e shkëmbive tregtare janë shumë të mëdha se pagesat e brëndshme në euro. Kështu që në qoftë se ne me të brëndshmet kemi kursyer 30 milion euro në vit, kemi arsye të besojmë që do të jetë edhe 100 milion për ato ndërkufitare, sepse janë volum shumë të madh, qoftë në nisje, qoftë në mbritje. Por, si do të procedohet sa i takon sistemit bankar në Shqipëri, nga studio emisionit Box to Box në televizionin Scan, zëvendës guvernatorja e Bankës së Shqipërisë dha detaje mbi kriteret që duhet të plotësohen nga operatorët në Shqipëri, që si pasaj në pjesën ndërmuese, janë thuajse gati. Mënyra se si një vënd që është bërë antar i SEPA-s, integrohet në zonën SEPA, bëhet përmes tre tipologji të ndryshme skemash. Bëhet ose të gjithë operatorët kombëtar aksesojnë të banka qëndrore dhe banka qëndrore aksesojnë në zonën SEPA, dhe kjo është njëra skemë. Skema e dytë është që pjesërisht aksesojnë bankat përmes bankës qëndrore dhe pjesërisht me lidhje drejt për së drejt me operatorët e SEPA-s. Dhe skema e tretë është që çdo operator që ofron shërbim pagesash në një vend aksesohet individualisht me operatorin respektiv që zgjedh vetë se ka shumë operator në zonën SEPA, ato që bëjnë klirimin e pagesave, ACH që i quajmë ne. Pra, lidhen individualisht. Ne kemi zgjedhur skemën e tretë, pra nuk do bëhet përmes bankës qendrore. Çdo bank do të ketë, si thua, rrugën e vet të integrimit në zonën SEPA, por duke zgjedhur vetë ajo shtëpinë këtë AEC-n, do të thonë shtëpinë e klirimit vetë, sepse është një listë shumë e gjatë, gjendet edhe në website, me bankat ose operatorët që ofrojnë shërbimin e klirimit të pagesave, dhe bankat do të zgjedhin vetë, si thua, kundër partinë e tyre, përmes të cilit do plotësojnë atë kriteri që është për të përfituar të gjithë lehtësimet dhe aderimin në zonën SEPA, teknikisht. Duhet të jetë një bankë e cila të ketë një kod, ajo që quhet kodi identifikimi bankar, që gjitha bankat e kanë. Duhet të jenë të licencuar dhe të mbikëqyruar nga një autoritet kombëtar, që të gjitha bankat janë të tilla. Duhet që të plotësojnë të gjitha kriteret regulative për likuiditetin dhe kapitalin, që të gjitha janë kompatibël, sepse ne i mbikëqyrim dhe për këtë jemi. Kështu që në aspektin financiar, ekonomik dhe regulativ, të gjitha bankat janë, si thua, në përputhshmëri të plot me kërkesat e të qenurit operatori SEPA-s. I vetmi kriter që ngele tani është adaptimi i sistemeve IT të secilës bankë.
Pas vendimit të marrë nga Këshilli Evropian i Pagesave, institucionet bankare në Shqipëri do të kenë 6 muaj afat për të përshtatur me kërkesat. Megjithatë, testimet e para do të fillojnë nga janari vitit të ardhshëm. Ne do të zhvendosemi në këtë momente me pamje live nga parada që po zhvillohet në kuadër të 112 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët të dashur pjesëmarrës, miqë dhe vizitor nga çdo qytet i Shqipërisë, Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Lugina e Preshevës, nga Arbëreshët e Italisë, tek rrënjët e shqiptarëve të Amerikës e në çdo cep të botës ku rre zemra e shqiptarëve. Sot, në këtë 28 nëntor të bekuar, festojmë me krenari 112 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe 80 vjetorin e çlirimit të vendit. Një ditë e shenjtë për çdo shqiptar dhe për Tiranën tonë, e cila është kryeqendra e gjithë shqiptarëve, zemra e kësaj feste kuqezi. Për të dytin vit të radhasi, mirëpresim me entuziazëm të madh paradën e shqiptarëve, një ngjarje që ka shndruar Tiranën në një skenë madhështore të kulturës, traditës dhe shpirtit të bashkuar të kombit. Kjo paradë organizohet nën kujdesin e veçantë të kryetarit të Bashkisë së Tiranës dhe kryetarit të Unionit të Bashkive Shqiptare në rajon, Zotit Erjon Veliaj, në bashkëpunim me shoqatën Rrënjët Shqiptare, Albanian Roots New York, e cila prej 15 vitesh ka promovuar identitetin dhe Rrënjët Shqiptare në zemër të Amerikës në New York. Parada që ka nisur për pak ka bërë bashkë 300 grupe nga çdo tredh, tingujt e muzikës dhe instrumenteve tradicionale dhe magjinë e kostumeve tona etnografike, duke pasuruar pasurinë e trashëgiminë sonë kulturore dhe shpirtin e falëkundur të kombit tonë. Faleminderit që jeni këtu për të ndarë këtë ditë të veçantë me ne. Le të nisim me këtë paradë me plot dashuri dhe kenari për atë dhëun tonë të dashur. Rrofshin shqiptarët kudo janë dhe nga Tirana gëzuar festën e flamurit.
Ndoqëm dhe atmosferën festive me pamjet të drejt për drejta në kuadër të 112 vjetorit të pavarësisë. Në ndërkohë do të vijojmë me informacionet të tjera. Vlora Marina është projekti i parë në Shqipëri që është vlerësuar me certifikimin EDGE nga IFC dhe Banka Botërore. Ky certifikim i njohur global i referohet qëndrueshmërisë mjedisore dhe ndërtimeve të njohura si Green Building. Vlora Marina, projekti që do të realizohet në qendër të qytetit të Vlorës, është projekti i parë i vlerësuar nga IFC dhe World Bank Group me certifikimin Edge Design Stage për godinat rezidenciale. Edge është i njohur si një sistem global certifikimi që i referohet qëndrueshmërisë mjedisore dhe ndërtimeve të njohura si banesa të gjelbra, një vlerësim që jepet si në fazë projekti ashtu edhe pas realizimit të tij. Së pari, qëllimi kryesor i këtij akreditimi është mbrojtja e mjedisit. Konkretisht, projekti Vlora Marina, nëpërmjet arritjes së certifikimit të nivelit 1, ka bërë të mundur akreditimin e një tipologjie apartamentesh, të cilat gjatë operimit dhe në fazë ndërtimi do të bëjnë të mundur kursimin e energjisë elektrike me 24%, të ujit me 33% dhe reduktimin e emetimeve të dioksidit të karbonit me 42% bazuar në materialet që do të përdoren në godina. Rezidencat në Vlora Marina që në fazë projekti janë ideuar në mënyrë të tillë që të zbatojnë praktika miqësore me mjedisin, duke u orientuar drejt banesave të gjelbra. E gjithë kjo praktikë sjell përfitime si për rezidentët, ashtu edhe për qytetin e Vlorës. Mlem për të përmendur si përfitim i rëndësishëm është dhe ai financiar, pasi ndërtimi sipas standardeve EDGE parashikon kosto operimi dhe mirëmbajtje më të ulët për rezidentët. Gjithashtu, ky certifikim e sjell projektin Vlora Marina si një projekt lider në rajon përsa i përket godinave të qëndrueshme. Vlora Marina është një zhvillim urban miks që do të sjell për herë të parë në Shqipëri një marinë të klasit botëror dhe një kompleks rezidencial apartamentesh premium buzdetit. Komisioni i Bashkimit Evropian prezantoi paketën e vjeshtës për rritjen ekonomike, duke shtrënguar politikën fiskale për vitin 2025. Paketa thekson sfidat financiare pas krizës energjetike dhe kërkon masa për të ulur borxhet publike dhe deficitet fiskale. Komisioni i Bashkimit Evropian prezantoi paketën e vjeshtës për të udhëhequr rritjen ekonomike, duke nënvizuar se Eurozona do të miratojë një politikë fiskale më shtrënguese në vitin 2025. Gjithashtu, bloku do të nisë procedurat e deficitit të tepruar për 8 shtete anëtare, duke përfshirë Francën dhe Italinë. Paketa është pjesë e kuadrit të ri të qeverisjes ekonomike të Bashkimit Evropian, që u vendos në prill dhe përdor një tregues të vetëm operacional. Rrugën e shpenzimeve neto shumëvjeçare të çdo shteti anëtar që përfshin në objektivat fiskal, reformuese dhe investuese. Në të thue se situata fiskale në Eurozonë pritet të shtrëngohet lehtë në vitin 2025 dhe perspektiva për rritjen ekonomike mbetet sfiduese. Parashikimi projekton që rritja të rikuperohet gradualisht e nxitur nga kërkesat e brendshme, ndërsa inflacioni do të bjerë dhe tregu i punës do të mbetet i fortë, por tensione gjeopolitike dhe pasiguria do të jenë prezente në horizont. Paketa thekson se disa vende të Bashkimit Evropian kanë rritur ndjeshëm borxhin publik dhe kanë çuar deficitet e tyre fiskale në nivele më të larta në mënyrë që të rikuperohen nga kriza energjetike e pësuar gjatë konfliktit të vazhdueshëm Rusi-Ukrainë që shpërtheu në fillim të vitit 2022. Plani përfshin një procedurë të deficitit të tepruar ndaj 8 vendeve anëtare, përkatësisht ndaj Belgjikës, Francës, Hungarisë, Italisë, Maltës, Polonisë, Rumanisë dhe Slovakisë. Këtyre vendeve u kërkohet të ndërmarrin veprime efektive për të reduktuar deficitet e tyre brenda një periudhe të caktuar kohore ose rrezikojnë të gjobiten. Procedura e deficitit të tepërt është jashtëquajtur i krahu korrigjues i paktit të stabilitetit dhe rritjes, i cili përcakton se deficiti fiskal vjetor i një shteti anëtar të Bashkimit Evropian nuk duhet të kaloj 3% të prodhimit të brendshëm bruto dhe borxhi publik nuk duhet të kaloj 60% të prodhimit të brendshëm bruto. Komisioni deri më tani ka marrë plane afatmesme nga 22 për 27 shteteve anëtare të blokut dhe ka përfunduar vlerësimin për 21 nga planet e paraqitura.
A i vlerësoj se 20 për tyre plotësojnë kërkesat, ndërsa projekt plani bugjetori Hollandës për vitin 2025 dhe plani financiara fatmesëm nuk u miratuan, pasi vendi planifikon një rritje mesatare të shpenzimeve neto për 4.2% gjatë viteve 2025-2028, më i lartë se kufiri prej 3.2% i parashikuar nga Komisioni. Energjia bërthamore mund të luajë një rol kyç në dekarbonizimin e Evropës, por kostot e larta të ndërtimit dhe varësia nga mbështetja shtetërore pengojnë zhvillimin e projekteve të reja. Sipas raportit, rihapja reaktorëve të mbyllur mund të jetë një alternativë më e shpejtë dhe më pak e kushtueshme. Energjia bërthamore është gati të luajë një rol vendimtar në përpjekjet e Evropës për dekarbonizimin dhe sigurinë e energjisë, por sfidat financiare dhe logjistike të ndërtimit të reaktorëve të rinj mbeten masiv. Shpenzimet e larta të ndërtimit, rreziqet financiare dhe varësia nga mbështetja e shtetit i bëjnë projektet e tilla problematike për vendet e kontinentit të vjetër, sipas një raporti nga S&P Global Ratings. Kostoja për një natë e reaktorëve të rinj të ndërtuar në Evropë, e cila përjashton financimin që ndërtimit, te kalon 10 milion euro për megavat. Kjo përkthehet në një investim deri në 50 miliard euro, një shumë për te kapacitetet financiare të shumicës së ndërmarrjes evropiane. Kostoja për ndërtimin e projekteve të reja bërthamore në Evropë është gjithashtu rreth 5 fishi projektit më të madh të fermave të erës në det të hapur në organizatën për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, thuhet në raport. Për shoqëritë evropiane, shpenzimet e larta kapitale zakonisht ndosin bilancet e korporatave dhe kërkojnë garancia fatgjata të të ardhurave për të siguruar stabilitet financiar, palemron S&P Global. Pavarësisht kostove të larta, energjia bërthamore ofron avantazhe të dallueshme, pasi këto impianta prodhojnë sasi të ulta karboni, duke ofruar prodhim të qëndrueshëm për të balancuar ndërprerjen e burimeve të rinovueshme, si hera dhe dielli. Bashkimi Evropian mbështetet tek energjia bërthamore për rreth 20% të prodhimit elektrik. Sipas raportit, projektet e reja të ndërtimit janë thelbësore në Evropë për të ruajtur këto 20% dhe për të plotësuar pjesën në rritje të burimeve të rinovueshme. Ndërtimi i impiantave bërthamore kërkon gjithashtu përfshirje të fortë të shtetit. Asnjë ndërmarrje evropiane nuk mund të nisë projekte të tilla pa mekanizma të mbështetur nga qeveria, vënë dukja S&P Global, duke shtuar se të gjithë mekanizmat aktual të financimit për ndërtimet e reja përfshin mbështetjen e fortë të taksapaguesve ose konsumatorëve. Raporti sugjeron se rihapja reaktorëve të mbyllur së fundmi mund të ofrojë një alternativë më të shpejtë dhe më pak të kushtueshme se ndërtimi i impiantave të reja. Slovenia është bashkuar me Partneritetin e Bashkimit Evropian për Hidrogjenin e Pastër, duke përfituar mbështetjen për zhvillimin e kapaciteteve dhe projekteve në këtë sektor. Ky bashkëpunim hap mundësi për avancimin e teknologjive të gjelbra dhe uljen e emetimeve të karbonit në vend. Siguroi vendit mbështetje për ndërtimin dhe zhvillimin e kapaciteteve, shkëmbimin e njohurive, menaxhimin dhe financimin e projekteve. Sipas Ministrisë së Mjedisit, Klimës dhe Energjisë, bashkëpunimi brenda Partneritetit të Bashkimit Evropian kontribuon në krijimin e kushteve dhe për zhvillimin e një ekosistemi efikas të hidrogjenit. Përveç kësaj, teknologjitë e gjelbra në zhvillim janë një mundësi për ekonominë e Slovenisë. Ndërmarrja e përbashkët e hidrogjenit të pastër është një partneritet unik publik-privat që mbështet aktivitetet kërkimore dhe inovative në teknologjitë e hidrogjenit në Europë. Bashkimi Evropian ka ndarë 1 miliard euro brenda partneritetit në periudhën midis 2021 dhe 2027. Shuma është planifikuar që të paktën të përputhet me investimet private. Përveç kësaj, Bashkimi Evropian ka premtuar një shtesë prej 200 milionë euro për të dyfishuar numrin e të ashtuquajtureve lugina të hidrogjenit deri në vitin 2025. Ndërkohë Slovenia, Kroacia dhe provinca italiane Friuli Venecia Giulia janë duke zbatuar projektin e luginës së hidrogjenit në Adriatikun e Veriut. Slovenia aplikoi për asistencë teknike në Partneritetin e Hidrogjenit të Pastër në korrik të vitit 2023. Bashkëpunimi hap në mënyrë indirekte mundësi të reja për teknologjitë e gjelbra dhe projektet me emetime të ulta apo zero të zhvilluara nga sektori i kërkimit shkencor vendas. Çmimet e kafes arritën nivele historike për shkak të periudhës së thatësirës në Brazil dhe shqetësimeve për prodhimin e ardhshëm. Vështirësitë logjistike dhe rritja e eksporteve po ndikojnë gjithashtu në tregun global. Çmimet e kontratave të së ardhmes së kafes arritën nivele të reja, me variantin arabika në nivele që nuk janë parë që nga fundi i shekullit të kaluar. Kontrata për dhjetorin, e cila tani tërheq zhvillime minimale, urrit në një nivel historik prej 308.35 cent.
Ky është çmimi më i lartë për muajin pranskadimit që nga data 29 maj 1997, kur arriti kulmin në 314.80 cent, vetëm për të rënë ndjeshëm në 0 në ditët në vim. Në atë periudhë, rritja u nxit nga mungesa e ekuilibrit që shkaktoi ngrica dhe thatësira në mes të dekadës dhe njoftimi i një rënje të mprehtë të prodhimit në Kolumbi. Këtë vit, Brazili po përballet sërish me një thatësirë të madhe, e cila tashmë të paktën pjesërisht ka ndikuar në potencialin e prodhimit të variantit arabika për kohën e ardhshme. Shirat në tetor çua në një lulëzim të shkëlqyeshëm të pemëve sipas ekspertëve, por tani ekziston frika se lulët nuk do të fiksohen në deg, duke vënë të korrat në rrezik. Këtij presioni shtohet mundësia që një ritëm i fortë i eksporteve të arabika këtë vit mund të rezultojë në rezerva të ulta në fund të sezonit aktual. Sipas analistëve, potenciali për prodhimin e vitit të ardhshëm është ndikuar ndjeshëm nga periudha e gjatë e thatësirës që preku kulturat e kafes arabika deri në shtator. Ndërkohë, pengesat logjistike vazhdojnë të penalizojnë eksportet, të cilat këtë vit kanë arritur nivele rekord. Sipas dhënave të siguruara, rreth 1.7 milion qese kafe jeshile ekuivalente me 5203 kontener kanë mbetur të bllokuar në portet braziliane për shkak të mangësive infrastrukturore. Përsa i përket variantit robusta, çmimet ju ofruan niveleve më të larta të arritura në shtator. Kontrata e janarit në AIS Robusta u vlerësua 2.5% plus $125. Një ekip kërkimor në Pekin po studion ndikimin e ngrohjes globale tek patatet, duke i rritur ato në kushte që stimulojnë temperaturat e larta të së ardhmes. Rezultatet tregojnë se këto temperatura përshpejton rritjen e zhardhokëve, por sjellin rënje drastike të prodhimit. Në një strukturë kërkimore në veri perëndim të Pekinit, biologu molekular Li Jinping dhe ekipi i tij po vjelin një grup prej 7 patatesh jashtëzakonisht të vogla nga një bim në vazo, të rritura në kushte që simulojnë parashikimet e temperaturave më të larta në fund të shekullit. Patatet ofrojnë një shenjë gurzese sigurisë ushqimore në të ardhmen. Me vetëm 136 gram, zhardhokët peshojnë më pak se gjysma një patateje tipike në Kinë, ku varietetet më të njohura janë shpesh dy fishi madhësisë së një topi bejsbolli. Kina është prodhuesi më i madh në botë patateve, të cilat janë thelbësore për sigurinë ushqimore globale, për shkak të rendimentit të tyre të lartë në krahasim me kulturat e tjera kryesore, por ato janë veçanërisht të ndjeshme ndaj nxehtësisë dhe ndryshimit të klimës, i nxitur nga emetimet e karburanteve fosile, po i shtyn temperaturat në rritje, ndërsa gjithashtu përkeqëson thatësirën dhe përmbytjet. Me nevojën urgjente për të mbrojtur furnizimet ushqimore, Li, një studiues në qendrën ndërkombëtare të patatesh në Pekin, po udhëheq një studim 3-vjeçar mbi efektet e temperaturave më të larta në perime. Ekipi i tij po fokusohet në dy varietetet më të zakonshme të Kinës. Diferenca prej disa gradësh Celsius ka pasur një ndikim të rëndësishëm në rendiment. Ekipi i tij kultivoi të korrat gjatë 3 muajve në një dhomë të vendosur në 3 gradë Celsius mbi temperaturën mesatare aktuale në Hebeiin Verior dhe Mongolinë e Brendshme, provincat me lartësi më të mëdha ku patatet rriten zakonisht në Kinë. Ulumtimi i tyre i botuar në revistën Climate Smart Agriculture këtë muaj zbuloi se temperaturat më të larta përshpejtuan rritjen e zhardhokëve me 10 ditë, por ulën prodhimin e patateve me më shumë se gjysmën. Sipas një raporti të Kombeve të Bashkuara të publikuar në tetor, bota do të përballet me ngrohje deri në 3.1 gradë Celsius mbi nivellet paraindustriale deri në vitin 2100, duke ndjekur politikat aktuale të klimës. Fermerët në Kinë thonë se tashmë po ndjejnë efektin e ngjarjeve ekstreme të motit, ata po kërkojnë gjithnjë më shumë variante patatesh që janë me prodhimtari më të lartë dhe më pak të ndjeshme ndaj sëmundjeve që zhvillohen në kushte të ngrohta dhe të lagështa. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit skantv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Ju uroj gëzuar festat, bashkëmirëpafshim.